Momente e ndjekim. Jeni okay? Prit edhe pak, cila ishte arsyeja e ardhjes tuaj në SPAK? Ja një sekundë, Gati. se nuk duhet jemi gati që. Ku të doni, juve erdha te dera. Cila është arsyeja e ardhjes tuaj në SPAK? Jeni gati? Gati jemi gjithë o çuna. Prit, prit, prit. Shkrepeni djema, shkrepeni, ha. Jeni gati? Gati jemi. Okej, shumë mirë. Atëherë përshëndetje të gjithëve në respekt të plot organeve të drejtësisë, kam pranuar kërkesën e prokurorisë së posaçme për një çështje në hetim. Si qytetare e Republikës së Shqipërisë dhe si zyrtare publike, e shikoj këtë si një proces i cili jam shpresëplot që do të jetë i bazuar mbi transparencën, llogaridhënien dhe mbi të gjitha mbi parimet e drejtësisë të pandryshueshme tek e cila besoj. Shumë faleminderit. Zonja Balluku, ju është komunikuar, ju është komunikuar apo e pandehur? Ajo ka kërkuar Rama dorëheqjen. Person në hetim apo e pandehur? Përgjigjuni, ju ka kërkuar zonja Balluku. O bukuroshe! O hajdute! O palaçe! Hajdutja, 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 hajdutja e shekullit.